10 prill 1896, Greqi, sportisti grek Spiridon Luis arriti të fitoj maratonën në lojrat e paraolimpike moderne. 10 prill 1912, Britania e Madhe, ania transatlantike Titanic ankorohet në portin e Southampton dhe një dëndita jo do të njës edhe udhimin e saj inaugurues si do t'ishte edhe udhimi i fundit. 10 prill 1919, Revolucioni Meksikan, udhëheqësi revolucionar Emiliano Zapata u vra nga forcat qeveritare në zonën e Morelos. 10 prill 1941, shënohet lindja e shtetit të pavarur të Kroacisë, i cili ishte një shtet satelit i Gjermanisë naziste dhe përfshinte pjesën më të madhe të Kroacisë aktuale dhe të gjithë territorin aktual të Bosnjë-Hercegovinës. 10 prill 1957, rihapet kanali i Suezit pasi për rreth 3 muaj kishte qëndruar i mbyllur për shkak të krizës së Suezit të ardhur si pasojë konflikteve ushtarake. 10 prill 1970, Britania e Madhe filloi të përhapen për herë të parë lajmet për shpërbërjen e grupit legjendar të muzikës The Beatles. 10 prill 1971, lufta e ftohtë. Në kuadër të iniciativave diplomatike, ekipi i ping-pongut të Shteteve të Bashkuara të Amerikës zhvilloi një vizitë njavore në Kinë. 10 prill 1994, forcat ushtarake të NATO-s për herë të parë që nga themelimi i tyre bombarduan pozicionet serbe në rrethinat e Gurazdës në Bosnjë-Hercegovinë. 10 prill 1986, Belgjikë. Ka lindur futbolisti i Manchester City dhe kombëtares belgje të futbollit Vincent Kompany. 10 prill 1992, Senegal. Ka lindur futbolisti i Liverpoolit dhe kombëtares senegaleze të futbollit Sadio Mane. 10 prill 2007, ka lindur në qytetin e Laja, Arjan, vajza e tretë e familjes mbretërore holandeze të mbretit Guglielmo Alessandro dhe mbretëreshës Maxima.